U tha se u dëgjua në fakt se çfarë Romeo i tha Donaldi dhe Beatrixit në vesh, por asnjëri prej shikuesve nuk arriti të dëgjonte fikse se çfarë Romeo ka dashur t'i thotë atyre të dyve. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një mesazh që të mos e dëgjonte askush tjetër. Pasi Romeo në moment kur po ndahej nga Donaldi dhe Beatrixi, arriti të fliste atyre diçka, në vesh që askush të mos e dëgjonte. Madje as vëllai i madh nuk arriti ta kapte dot pjesën kur Romeo përshpëriti në veshin e Donaldi dhe Beatrixit. Ajo mund të ketë qenë një këshill, mund të ketë qenë një mendim ose një informacion nga jashtë që Romeo e ka bërë për ata të dy në mënyrë që të çlirohen, pasi duke ditur komentet e të gjithëve. Ata të dy mund të jenë vonë dhe në siklet dhe nuk e din se si për cilët jashtë kjo marrëdhënie e tyre. Kështu që nuk e din ende të sigurt se çfarë ka thënë Romeo Donaldit dhe Beatrixit dhe se si do të jetë qëndrimi i tyre pas ardhjes të tij në shtëpinë Big Brother dhe a do të ndryshojnë gjërat mes Donaldit dhe Beatrixit.